Po, praktikisht ai është testuar tashmë. Nëse deri dje nuk ishte testuar si president, por vetëm si një politikan karriere, u testua si president. Shumica e amerikanëve, diku te 69% e tyre thonë që vendi nuk po shkon në drejtimin e duhur. Ai ka një marzh pëlqyeshmëri, mos pëlqyeshmëri që shkon diku te 15 pik, që do të thotë diferenca, ai hendeku midis atyre që e pëlqejnë dhe jo. Kështu që është shumë e vështirë për të ndryshën nga ç'ishte në 2020. Përveç kësaj, në 2020 ne kishim një president Trump i cili u sulmua nga i gjithë industria mediatike, apo edhe De Niro, si që përmendët ju, pra kjo pjesa e aktorëve që duhet thënë, kanë qenë, nëse mund ta quajmë ndër komunistët apo socialistët e parë në Amerikë, kur vjen fjala tek gilda e aktorëve, një gild e famshme atje, e cila, apo një sindikat, nëse mund ta quajmë, e cila duhet ka pesh mendimi dhe ndikon në opinionin publik. Influente, pa dyshim, shumë influente, po do e të thoe që është gilda nga ku ka pas dal edhe vetë Ronald Reagan, i cili më vonë, kur u antarësuan Partinë Republikane, tha isha i ri dhe nuk dija ç'bëja, kur e kuptova se çfar ishte ajo gild, kuptova që ishte rreziku komunist në Amerikë, duhet të mbaj mend që dhe atëherë ishte lufta e ftohtë, kështu që kjo ndarje ishte shumë e madhe, por dy gjëra, e para është e natyrshme që De Niro të jetë kritik i tillit Trump, sepse ka qenë gjithë kohës, ai dhe shumë kolegë të tij të tjerë të majt, dhe e dyta që sigurisht Biden është në vështirësi dhe nuk ka influencer që mund të influencojë amerikanët kur vjen fjala tek ekonomia e tyre, tek siguria, tek mbrojtja, tek ajo që njohin ata si kriza e kufirit jugor, ku vetëm se hyn emigrantë që ata duan apo s'duan ne, ata nuk i duan. Kështu që në këtë kuptim ka shumë pika kur Biden ballafaqohet me, nëse mund ta themi, dështimin e punës së tij për të garantuar atë që i premtoi fillimisht amerikanëve dhe mbi të gjitha për të garantuar atë që amerikanët sot do donin. Pra ai nuk është më në gjendje që ta garantojë, përveç aspektit pastaj karakterial, personal, shumica e tyre mendojnë që është shumë i vjetër dhe le të themi i zbehur në fuqinë e tij për të qenë fizikisht mirë, mendërisht mirë. Megjithatë, është një kast mjekësh që vërtetuan të kundërtën, duke thënë që është mëse në gjendje optimale për të qenë edhe njëherë presidenti i Shteteve të Bashkuara. Dakor, po domethënë edhe këtu vim të ndarja mjekët e kujt, pra si puna atyre që kishte dy palë mjek gjatë pandemisë, mjek ishin të dyja palët, shumë të zot ishin të dyja palët, po një palë ishin pro vaksinave, një palë ishin kundër. Ata që ishin kundër u heshtën në mënyra të ndryshme. Dhe kjo çështje kështu është, pra nëse janë mjekët e oborrit, normalisht nuk do thonë që mbreti është smur, por do thonë që mbreti mund vazhdoj të ushtrojë detyrën e tij në kapacitetin më të plot. Po ndërkohë faktet publike ndryshojnë dhe gjithmonë e sjell në mendje biçikletën, nuk e di pse.